Sikurse e tham në fillim takimit, do zgjedhim një përfaqësues nga ju, pra do ta zgjidhni ju, do ta propozoni të zgjidhni përfaqësues, i cili nuk duhet të jetë me funksion punonjës administrate apo kryeplak, pra të jetë njëri nga komuniteti juaj. Ta përzgjedhim për të ndjekur procesin në vazhdimësi dhe në bashkinë Elbasan, dhe pasaj të gjithë qyshemi bashkë të votojmë për prioritetin kryesor sipas rëndësisë që ju vetë ta mendoni. Kush është infrastruktura shkollore? Është riparimi i ambienteve, mbajtja e ambienteve, pa për të zhvilluar një proces të rregullt të sigurt. Aktualisht me ligjin që ne funksionojmë, kabinetet kurrikula, kabinetet mësimore, ku hyn dhe kabineti informatikës, laboratorët e biologjisë, kimisë, janë përgjegjësi e Ministrisë së Arsimit. Ne mund bëjmë një gjë, që do bëjmë atje, do t'ja dërgojmë Ministrisë së Arsimit shqetësimin tuaj për një kabinet informatike. Ujësillësi aktualisht fshat është një ndërmarrje shumë e madhe që ka gjithë fshatin Elbasanit, ka gjithë CRI-n dhe gjithë Beçin drejtohet nga një djalë një partie në koalicion me ne. Tani ne kemi vendosur që ta ndajmë ndërmarrjen. Dhe ujësillësin fshat Elbasan ta hedh pjesë e nën strukturën le të themi të bashkisë Elbasan. Por një gjë do t'ua them. Historia ka treguar që nuk mund ta mbaj vetë fshati një ujësillës, nuk e mban dot. Nuk e mban dot. Do thoni jo se vetëm nuk e mban. Nuk keni ju as mundësi të paguni tuba, as mundësi të paguni klorin, as mundësi të paguni ato çfarë duhet ditë. Pra daj duhet ta fusim pjesë të ujësillësit. Ta fusim pjesë të ujësillësit. Momentin më të parë që ndodhi defekt, vjen ndërmarrja nga Elbasani, bon